Problem shumë i madh. Lëra ato statuset që të stresuar edhe të presionuar tani nga kjo situatë, lexoj ca statuse të çuditshme mediokre të deputetëve, zonja të nderuara, apo s'din as ta mbrojnë kryeministrin. Çfarë të ke lexuar që të ka bërë kaq shumë përshtypje, Olandi? Po nuk e di se do ta them emrin se i dua shumë si zonja ato. Për shembull, kjo Partia Socialiste marshon përpara, pse t'ja dorëheqën kryeministri, ai e ka mandatin deri i bëre për të qeshur të gjithë këto. A mund të shkojë kjo një zonjë atje, është ndëruar në punën e saj, po që ne kemi 4 vjet. E ka thënë Rama, Roland, bardhëzi, o je me ne, o je kundra nesh, tani çfarë të bëjnë ata? Ti e ke mandatin 4 vjeçar. Por ti jep llogari çdo ditë të mandatit tënd. Çdo ditë. Dhe zoti Rama në këto momente duhet kuptoj që kjo nuk është më protestë e Zvërnecit tani. Iku kjo çfarë Zvërnecit duhet. Ka të kaluar Zvërnecin, dakor. Aty tani është harruar Zvërneci. Por dorëheqja nuk ka ndërmend ta japë. Dhe tilla për ta mbyllur. Për ta mbyllur që të bëj një pyetje të fundit të Alibej dhe PD-ja pothuajse është më e çorganizuar tani. Edhe më shumë se sa vetë Ta janë më interesant sepse ndërsa kishin disa deputet që kishin disa zëra interesant, tani po dalin, po shkojnë protest, edhe ata që s'marrin as fjalin, njëri atje s'duhet ta përmendemi, kishte marrë dhe djalin atje dhe ja bashkë me djalin protest. O zotri, ti më rrogën 5.000 euro, ku je ti o zotri? Duan të përfitojnë të gjithë nga protesta, të kapitalizojnë pak nga protesta, po thua? Jo, çfarë po bëjnë? Ata mendojnë që në një rast që do ketë zgjedhje të reja, unë jam prapë në listë. Betejën PD është për listë, për të qenë në listën e sigurt. Është më rëndë. Në PS është puna ikën pushteti, në PD është unë do jem më në listë të sigurt. Ta luajnë për shumë këta në PS. Ta luajnë për pak. Jo, ata kanë shumë për të humbur. Ata kanë shumë për të humbur. Po duket kishte Erlisi diçka për shtuar.